Këto sekrete prodhuesit e ushqimeve nuk do t'i tregonin kur. Është thuajse zakon që në raftet e dyqaneve marrim atë që na tërheq syri, e që mbase nuk është më e mira. Pamja e bukur nuk garanton shije më të mirë apo ushqime më të shëndetshme. Ka disa gjëra që ti nuk i di e që do të bëje mirë të hithje një sy. E mira është i shpenzosh parat në vendin e duhur për produktin që ja vlen. Me ushqimet nuk bëhet shaka. Kur të blesh djath kaçkaval, kushtoj rëndësi ngjyrës, vrimave dhe strukturës së tij. Ai duhet të jetë uniform dhe të mos ketë zën atë korën e bardhë. Vrimat duhet të jenë të shpërndara në mënyrë të barabartë në të gjithë copën. E nëse djathi nuk kthehet në formën e mëparshme pasi e kemi shtypur, atëherë mos e bli. Mishi freskët është pink, jo e kuqe e ndritshme dhe për më tepër kafe. Nëse dhe mishin provon ta shtrydhësh pak dhe nuk kthehet në formën e mëparshme, lëre. Kafeja e hapur preferohet ende. Nëse do të kursesh, ky nuk është rasti. Zgjidhni një çmim mesatar. Nëse nuk ble dot, atë të shtrenjtën. Kafeja e mirë nuk mbahet kurrë në kavanoza plastik, por vetëm në qelq dhe në metal. Ajo nuk duhet të ketë më shumë se 18 muaj, kështu që shikojani mirë datën e skadencës. Mjalti natyral. Mjalti natyral është transparent dhe ka ngjyrë uniform. Ai që është cilësor ka aromë shumë të mirë dhe është i ëmbël. Hidh pak te gishti, nëse lëkura e përthith me njëherë, atëherë është mjaft i mirë. Akulloria. Tani vera iku, por do të vi sërisht, plus që ka nga ata që han akullore edhe në dimër. Lexoja gjithmonë përmbajtjen. Ato me fruta pylli rrallë mund të jenë bio, kështu që zgjidh ato me arra. Kushtoj shumë vëmendje për mbajtjes së çokoladës. Sa më pak përbërës të ketë në listë çokolata, aq më mirë është. Ajo që është cilësore duhet të ketë patjetër edhe kakao. Edhe vaji në përmbajtje është mirë që ta ketë kakao dhe jo vaj perimesh. Peshku. Peshku i freskët ka sy që shkëlqejnë, kështu që shikoje drejt e në sy. Nëse i ka si të veshura, kush e di se kur është kapur. Gusha duhet të jetë e kuqe e ndritshme ose roze lehtë dhe bishti duhet i varet lirshëm. Buka. Buka e freskët dallohet më lehtë dhe ka furra ku mund ta blesh atë. Në qese plastike mund të qëndrojë e freskët për një kohë të gjatë, ama do të humbas shijen. Specat. Specat duhet t'i çani dhe t'i shikoni ndarjet brenda. Nëse ka 4 ndarje, atëherë ka më shumë fara dhe është mjaft e ëmbël. Nëse ka 3 ndarje, atëherë është pak e hidhur. Qepa e njom. Qepa e njom është kaq e vështirë të dallohet a është apo jo e mirë. Diferenca bëhet midis pjesës së bardhë dhe pjesës jeshile. Nëse është e dallueshme qartë ku fillon njëra e ku mbaron tjetra, atëherë është e mirë. Në të kundërt mos e merr. Haribot. Haribot që fëmijët janë të dashuruar pas tyre, por edhe të rriturit gjithashtu i han aq shumë, dihet se bëhen nga lëkura e derrave, lopëve dhe nga kockat e tyre. Bën mirë që t'i shmangësh.